Një person humbi jetën, ndërsa tre të tjerë mbeten të plagosur në tre aksidente të ndodhura në Lushnjë dhe Vlorë. Shpëtim Bajaziti nga fshati Ardhinici i Lushnjës humbi jetën mesditën e së njëjtës, teksa udhëtonte me motocikletë. Policia e Lushnjës bën me dije se kur viktima ka marrë kthesën, kamaleci i motorit ka prekur asfaltin, çka ka sjellë rrëzimin nga mjeti. Fatkeqësisht në momentin e aksidentit Bajaziti nuk mbante në kokë kaskën mbrojtëse. Për shkak të plagëve të marra, 52 vjeçari ndërroi jetë rrugës për në spital. Në orët e pasdites, një tjetër aksident me dy të plagosur u regjistrua sërish në Lushnjë. Të plagosur mbeten një çift bashkëshortësh, të cilët udhëtonin me një motor të improvisuar për grumbullimin e hekurave dhe kanaçeve. Uniformat blu bën me dije se çarçafi me të cilin ishte mbuluar motori, kapi rrotën e pasme të mjetit, duke sjellë rrëzimin e tij. Ndërsa në Babicë të Vlorës, një automjet tip Forestra doli nga rruga. Përpasoi është dëmtuar një person i moshuar, i cili ishte pasagjer në makinën e përfshirë në aksident. Për shkak të plagëve të marra, ai u dërguan në spitalin e Vlorës dhe ndodhet nën kujdesin e mjekëve.